thull është. Ja mora çeve. A ja plagosa rroha ti kamera? Po ti jo. Jo s'pe kap ke hiç. Hamper shka u botas. A erdhëm te bullnicata? 40. Ço 40? Ça 40? Bozhidar Nikolić nikad. Shiço. Qysh më bur nikad po 50000 e, ato janë 50000 për 10 me 20. Un kesh ty fiqeru. Me serpin ju, diska ju poshtë edhe mund të mërë kesane. Ja për njerë, ja për njerë, ja ndryhë. Mas po ma luni bistin dika. Cine pot knashka kia? A ko buka? Ha bel një tri cupa. Kotra? Kotra. Një katër cupa se... Valoj, gjuna me hongër, thos ton.